تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Gjithë lavdia I takon vetëm Allahut, I cili na përsosi fen, na plotsoi mirësinë e Tij dhe zgjodhi për ne Islamin si fe. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut një dhe I vetëm, I cili nuk ka ortak. Ai e bëri pasimin e pejgamberit të Tij sallallahu alaihi wasallam rrugë drejt kënaqësisë së Tij dhe xhenetit të Tij. Ka thënë Allahu: "Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi." Ai ka urdhëruar për ju atë fe me të cilin e porositi Nuhun, ta shpalli ty o Muhammed, dhe për të cilën I patëm porositur Ibrahimin, Musain dhe Isain, duke thënë: qëndroni në fenë e drejtë dhe mos u përçani në të. Dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Ai na la në rrugën e bardhë të qartë, nata e së cilës është si dita e saj. Prej saj devion vetëm ai që është I shkatruar. Ai e këshilloi umetin dhe I paralajmëroi nga risitë dhe bidatet me gjuhë të kthjellët dhe me zemër të çiltër. Salavatet dhe selamet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e Tij, mbi shokët e Tij dhe mbi të gjithë ata që I pasuan me mirësi deri në ditën e gjykimit. Mëtej o musliman, ju porosis veten time dhe juve me kujdes dhe ruajtje ndaj Allahut, sepse kjo është porosia e Allahut për të parët dhe të fundit. Allahu I lartësuar thot: "Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Ne I kemi porositur ata të cilëve u është shpallur libri para jush dhe juve, ruhuni Allahut. Dijeni se kujdesi, devotshmëria dhe ruajtja ndaj Allahut të lartësuar kërkon nënshtrim ndaj ligjit të Tij, ndalim tek kufit që ai ka caktuar dhe kënaqësi me atë që ai e ka ligjëruar dhe e ka bërë sunet, pa teprim, pa ndryshim dhe pa shtim. Allahu I madhruar thot: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Sot ju apërsosa fen tuaj, e plotsova mirësinë time ndaj jush dhe jam I kënaqur për ju me Islamin si fe. Nëse feja është përsosur, atëherë çdo shtesë në të pas përsosjes së saj është akuzë se ajo pas ka qenë e mangët dhe është cenim I fshehtë ndaj përmbushjes së mesazhit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shpikësi I bidateve, bidatxhiu me gjuhën e gjendjes së tij thot: "Pas ka mbetur një e mirë në fe, të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk na e ka treguar." Larg qoftë një gjë e tillë nga pozita e pejgamberllokut. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khayri ma ya'lamuhu lahum wa yundhiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum." Nuk ka pasur asnjë pejgamber para meje, vetëse e ka pasur detyrë t'ja udhëzoj umetit të Tij të gjithë të mirën që e dinte për ta dhe t'i paralajmëroj nga gjithë e keqja që e dinte për ta. Transmeton Muslimi. O vëllezër besimtar, ndër ndalesat më të mëdha dhe gjunahet më të rënda pas shirkut është shpikja e bidateve në fenë e Allahut.
Bidati sipas terminologjisë fetare është çdo rrugë e shpikur në fe e cila i ngjan shariatit dhe ndiqet me qëllim që nëpërmjet saj të shtohet adhurimi ndaj Allahut të lartësuar, pa pasur mbështetje kjo të saktë nga Kurani ose Suneti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qëndronte në mimber, u drejtohej njerëzve me hutbe, zemrimi i tij shtohej, zëri i tij ngrihej dhe i paralemronte prerazi nga bidatet. Në hyrje të hutbeve të tij, ai thoshte: "Amma ba'd, fa inna khayra al-hadithi kitabullah, wa khayra al-huda huda Muhammad, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu bid'atin dalalah." Mëtej, fjala më e mirë është libri i Allahut, udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjërat më të këqija janë shpikjet në fe dhe çdo bidat është devijim, transmeton Muslimi. O robërt Allahut, bidatet dhe risit kanë shkaqe që i bëjnë njerëzit të bien në to. Ndër më të rëndësishmet janë padituria rreth fesë dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasimi i epshit, përparësia që i jepet mendjes njerëzore mbi tekstet e shpalljes, si dhe imitimi i verbër, i paraardhësve dhe i njerëzve pa dije e pa argument. Mashtrimi më i madh me të cilin shejtani u azbukuron njerëzve bidatin është duke u paraqitur atë si bidat të mirë, ose si një shtesë e dobishme në fe. Ata harrojnë se e gjithë e mira gjendet në pasimin e sunetit, ndërsa e gjithë e keqja gjendet në shpikjen e bidateve. Kujtoni rrezikun e kësaj rruge, sepse bidatet kanë pasoja shumë të rënda në këtë botë dhe në botën tjetër. Prej tyre janë refuzimi i veprës dhe mospranimi i saj tek Allahu. Bidatxhiu lodhet dhe mundohet në adhurim, por adhurimi i tij kthehet mbrapsht. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Kush shpik në çështjen tonë, në fen tonë, diçka që nuk është prej saj, ajo është e refuzuar. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Prej pasojave të bidatit është vdekja e suneteve në shoqëri. Selefët, Allahu i mëshiroft, thoshin: sa herë që në një popull gjallërohet një bidat, domosdoshëm vdes përballë tij një sunet prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej rrezikut dhe pasojave të bidatit është bartja e gjunaheve të pasuesve. Rreziku i bidatit nuk ndalet vetëm te bidatxhiu, por shtrihet edhe te të gjithë ata që e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Bidatxhiu e bart gjunahun e vet, por edhe gjunahet e atyre që e ndjekin në bidatin e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Wa man da'a ila dalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a." Kush thret në një humbje, në një devijim, mbi të rëndon gjunahu sa gjunahet e të gjithë atyre që e pasojnë, pa u paksuar as pak gjunahet e tyre. Transmeton Muslimi. Bidatxhiu hyn në kërcënimin e mallkimit dhe largimit nga mëshira e Allahut. Shariati ka ardhur për ta mbrojtur fen nga çdo ndryshim. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka mallkuar atë që shpik në fe ose i strehon dhe i përkrah shpikësit e bidateve. Aliu radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Faman ahdatha hadathan aw awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in la yuqbalu minhu 'adlun wala sarf." Kush shpik një risi ose strehon një shpikës të risive, mbi të qoftë mallkimi i Allahut, i melajkeve dhe i të gjithë njerëzve. Prej tij nuk pranohet asnjë pendim dhe as vepra vullnetare. Transmeton Buhariu. Si mund ta pranoj një njeri i mençur për veten e tij një vepër që e largon nga mëshira e pakufishme e Allahut të lartësuar? Prej pasojave të bidateve është shtrembrimi i imazhit të islamit para jo muslimanëve. Islami është feja e natyrshmërisë, e qartësisë dhe pastërtisë. Mirë po, kur bidatxhinët fusin në të rituale të shpikura, bestytni, ignorancë, praktika shirku, lëkundje e vallëzime në emër të adhurimit dhe fjalë të kota të mendjelehtësisë, ata u japin jo muslimanëve një pamje të shtrembruar dhe neveritëse për islamin.
Ata fillojnë të mendojnë se Islami është fe e magjive, kundërthënieve dhe bestytnive. Në këtë mënyrë, bidatxhint i largojnë njerëzit nga rruga e Allahut dhe i bartin gjunahet e tyre. Bidatet po ashtu janë shkak për largimin nga feja dhe rënien në ateizëm. Mendja e shëndosh dhe natyrshmëria njerëzore i refuzojnë bestytnit dhe pasimin e epsheve. Kur feja u paraqitet të rinjve dhe njerëzve si një grumbull zakonesh, bidatesh dhe risish pa asnjë bazë, të cilat nuk i pranon mendja e shëndosh, disa prej tyre pësojnë tronditje. Kjo i çon në dyshim ndaj vetë fesë, pastaj në braktisjen e saj dhe në rënien në ateizëm. Ata mendojnë se po ikin nga feja, ndërkohë që në realitet kanë ikur nga bidatet, të cilat i kishin menduar gabimisht si fe dhe islam. Prej pasojave të bidatit në ahiret është privimi nga haudi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në ditën e gjykimit. Njerëzit e bidateve dhe ata që e ndryshuan fenë e Allahut do të largohen nga haudi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai ka thënë: "Fa aqulu innahum minni, fa yuqal innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, fa aqul suhqan liman ghayyara ba'di." Atëherë unë do të them, ata janë prej umetit tim, por do të më thuhet, ti nuk e di çfarë shpikën pas teje. Atëherë do të them, largim e shkatrim për ata që ndryshoi pas meje. Transmetojnë Buhariu dhe Muslimi. Ka dhe shumë pasoja të tjera të përhapjes së bidateve dhe rënies së muslimanëve në to. Prandaj ruhuni nga risit në fe, robërt Allahut, kapuni fort pas rrugës së drejtë dhe qëndroni të lidhur pas udhëzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në dukje dhe në brendësi. Allahu mbekoft mua dhe ju me Kur'an dhe Sunet, na e bëft të dobishëm çdo përkujtim në to, secilën urtësi dhe secilin ajet. I them këto fjalë që i dëgjuat dhe kërkoj falje tek Allahu për mua dhe për ju nga çdo mëkat dhe gjuna. Kërkoni falje atij dhe pendohuni tek ai, sepse ai është falësi i madh dhe mëshiruesi. Alhamdulillahi ala ihsanih, wa shukru lahu ala tawfiqihi wa amtinanih, wa ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nih, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih, wa sallama tasliman mazida. E gjithë lavdia i takon Allahut për secilën mirësi. Ata e falenderojmë për suksesin dhe për çdo dhunti. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një dhe i vetëm dhe i pastër nga çdo ortakri. Dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut, i cili thiri për tauhid, moral dhe çdo mirësi. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen dhe shokët e tij në përgjithësi. Mëtej ju porosis ju dhe veten time me takwa. Kush i ruhet Allahut, ata Allahu e ruan, e ndihmon dhe Allahu i mjafton. O musliman, nëse kemi kuptuar rrezikun dhe pasojat e bidateve, atëherë është detyre jona ta shikojmë me kujdes realitetin dhe mjedisin ku jetojmë, që të ruhemi vetë dhe t'i paralajmërojmë të tjerët nga disa risi që janë përhapur mes njerëzve, të cilat shumë kush i konsideron pjesë të fesë, ndërkohë që nuk kanë asnjë lidhje me të. Prej këtyre bidateve të përhapura janë festimi i asaj që quhet Mevludi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është detyrim për çdo musliman. Madje besimi i robit nuk është i plot derisa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam të jetë më i dashur për të sesa vetja e tij, fëmia i tij, prindi i tij dhe të gjithë njerëzit. Por kjo dashuri nuk shprehet duke shpikur festa, tubime dhe gosti në një ditë të caktuar, të cilën Allahu nuk e ka bërë të ligjshme. Po të kishte qenë kjo festë një e mirë, do të na kishin paraprir në të Ebu Bekri, Omeri, Othmani dhe Aliu radhiyallahu anhum, dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do të na kishte mësuar. Të parët që e shpikën këtë bidat ishin Ubejdit, Fatimit, Rafidi në shekullin e 4 Hijri. Atëherë, si ta lëm udhëzimin e 3 gjeneratave të lëvduara dhe të ndjekim ato që shpikën në fenë Allahut, ata që shpikën në fenë Allahut, diçka që nuk është prej saj.
Dashuria e vërtetë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam qëndron në bindjen ndaj tij, në pasimin e sunetit të tij dhe zbatimin e urdhrave të tij, si dhe në largimin nga ndalimet e tij. Tjetër bidat i përhapur janë këngët që quajnë ilahi ose këngë islame. Disa njerëz i kanë shndruar ato në një praktikë të vazhdueshme, madje edhe në një formë adhurimi. Ata mblidhen për t'i kënduar, e shpesh ato shoqërohen me melodi emocionuese dhe me instrumente muzikore, ndërsa padrejtisht i quajnë ilahi islame. Kjo fe është fe serioziteti. Kurani fisnik është ai që i zbut zemrat dhe bën që sytë të lotojnë. Nuk ka qenë prej udhëzimit të sahabeve dhe as tabiinëve që ilahit dhe këndimi në grup të merren si mjet për edukim, për davet dhe thirrje ose për afrim tek Allahu. Madje zëvendësimi i Kuranit me këto ilahi dhe dëgjimi i tyre e largon njeriu nga dëgjimi dhe meditimi për fjalën e Allahut të madhruar dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bidat tjetër i përhapur është leximi i Kuranit pas varrimit ose te varret. Vdekja është një këshill madhështore. Suneti i saktë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte që pasi përfundonte varrimit të vdekurit, ai qëndronte pranë varrit të tij dhe u thoshte sahabeve: Istaghfirullaha li akhikum wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al. Kërkoni falje për vllajën tuaj dhe lutuni që Allahu ta forcojë, sepse tani ai po merret në pyetje. E transmeton Abu Davudi dhe Sheikh Albani e ka vlerësuar si sahih. Ky është veprimi i ligjësuar, lutja për të vdekurin, kërkimi i faljes për të dhe lutja që Allahu ta forcojë. Ndërsa ajo që bëjnë disa njerëz sot, si leximi i Kuranit në grup ose leximi i surës Yasin apo El-Fatiha pranë varrit, është një risi e shpikur, të cilën nuk e ka vepruar as i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe as shokët e tij fisnik. Varrezat nuk janë vend për leximin e Kuranit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La taj'alu buyutakum maqabir. Inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mos i bëni shtëpitë tuaja varreza. Vërtet shejtani ikën nga shtëpia në të cilën lexohet surja Al-Baqara. Transmeton Muslimi. Ky hadith tregon se varrezat nuk janë vend ku lexohet Kurani. O vëllezër në Islam, peshorja e pranimit të veprave tek Allahu mbështetet mbi dy shtylla: sinqeritetin në përkushtim ndaj Allahut dhe pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është transmetuar se Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu hyri në xhami dhe pa disa njerëz të ulur në rraf. Në dorën e secilit prej tyre kishte guralec. Njëri prej tyre thoshte: "Thoni 100 herë Allahu Akbar." Dhe ata thoshin. Pastaj thoshte: "Thoni 100 herë La ilaha illallah." Dhe ata e përsërisnin. Ibn Mas'udi u ndal para tyre dhe i qortoi ashpër, duke u thënë: "Pasha ata në dorën e të cilit është shpirti im, ose ju jeni në një fe më të udhëzuar se feja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ose po hapni një derë të devijimit." Ata thanë: "Pasha Allahun, o Abu Abdurrahman, patëm qëllim të bëjmë mirë." Ai u përgjigj: Sa njerëz e synojnë të mirën, por nuk e qëllojnë atë. Prandaj, kush dëshiron shpëtimin dhe sigurinë në fenë e tij, le t'i përmbahet porosisë gjithëpërfshirëse të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: "Fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kull bid'atin dalalah." Kapuni fort pas sunetit tim dhe sunetit të khalifëve të drejtë e të udhëzuar pas meje, mbajuni fort atij dhe shtrëngoheni me dhëmballët tuaja, ruhuni nga risit në fe, sepse çdo bidat është devijim. Hadith që transmeton Abu Davudi dhe Ahmedi dhe Sheikh Albani e ka vlerësuar si sahih. O Allah, na e shfaq të vërtetën si të vërtetë dhe na jep sukses që ta pasojmë atë, na e shfaq të pavërtetën si të pavërtetë dhe na jep sukses që të largohemi prej saj. O Allah, na bëj të jetojmë në sunet, na bëj të vdesim në sunet dhe na ringjall në shoqërinë e pejgamberit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe nën flamurin e tij. O Allah, jepi fuqi Islamit dhe muslimanëve, poshtroje shirkun dhe idhujtarët dhe mbroje fenë tënde, o Zoti i botëve. O Allah, fali besimtarët dhe besimtarët, muslimanët dhe muslimanet, të gjallët dhe të vdekurit.
O robërt Allahut, dërgoni salavate dhe selame mbi pejgamberin tuaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç ju ka urdhëruar Allahu i lartësuar dhe ka thënë: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Vërtet Allahu jep salavat pejgamberit dhe me laiket luten për ta me salavat, o ju që keni besuar, dërgoni salavat për të dhe përshëndeteni me selam. Dhe ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Men salla alayya salatan sallallahu alaihi biha 10. Kush më dërgon mua një salavat, Allahu atij jep salavat 10 herë. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن أمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين، ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين.